Shikues të nderuar, mirëmbrëma, jemi bashkë në këtë ditar të Kosovës për sot ku me mua Rosalba Bejdo, ndër të tjera do të ndiqni. Pa u tharë mirë boja e firmosjes së draft opinionit në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës një ditë më parë në favor të Kosovës, Serbia nuk ka duruar por ka nisur hakmarrjen. Qindra shtetas kosovar janë ndaluar nga autoritetet serbe të kufirit në tre pika kalimi me Kroacinë dhe Hungarinë. Pas një sqarim, madje u janë marrë dokumentat personale. Situata zgjati rreth 24 orë, ndërsa thuhet se ka filluar lëvizja. Nuk kemi ndaluar askënd, thot Ministria Jashtme Serbe, edhe pse reagimet jo vetëm të qeverisë të Kosovës, por edhe të Bashkimit Evropian ishin aq të forta sa i kujtonin Serbisë se ka shkelur me të dyja këmbët marrëveshjen për lëvizjen e lirë në kuadër të dialogut. Stanu urdhëron Serbinë t'i kthehet më njëherë respektimit të marrëveshjes. Të paktën 1600 trupa të stërvitur serbe janë gati për të sulmuar terroristë në Kosovë. Janë gati për sulme terroriste në Kosovë. Gjenerali Kadri Kastrati tha se ish komandanti i FSK-s jep disa shifra që duhen marrë në konsiderat nga shteti kosovar, pasi sipas tij ka shumë armatim të fshehur në veri të Kosovës. Frika është se personat e stërvitur kamuflohen si qytetarë të thjeshtë dhe janë gati për çdo urdhër nga Serbia. Qindra shtetas të Kosovës janë ndaluar pa ndonjë arsye në tri pika të ndryshme kufitare që po e shfrytëzonin territorin serb si tranzit për të shkuar në drejtim të Kosovës. Disa prej tyre janë lejuar të lëvizin, por ka ende të bllokuar. Edhe ata që nuk u mbajtën për shumë gjatë në kufi, u gjobitën me nga 100 deri në 400 euro dhe u ndalua hyrja në Serbi. Në mesin e të ndaluarve ishin edhe 7 zyrtarë të policisë të Kosovës, përfshirë zëvendës drejtorin Dejan Janković. Mbi 300 shtetas kosovar janë ndaluar në pikat kufitare që lidhin Kroacin me Serbin dhe Hungarin me Serbin nga ajo që është cilësuar si hakmarrje ndaj avancimit të aplikimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Qytetarve ju janë marrë dokumentet personale si dhe ato të mjeteve për t'ju pamundësuar edhe kthimin mbrapsht. Disa prej tyre edhe janë pyetur nëse kanë qenë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kemi pyetur kudo, kemi thirrur kudo, askush nuk di gjë. Ata din vetëm se duhet të presim. Do më thënë ata po bëjnë disa kontrole për shqiptarët nëse kanë qënë në luftën e vitit 1999. Kështu që gjoja po presim deri sa kjo të verifikohet, por unë jam i befasuar nga kjo. Qfar ka të bëjnë një djali lindur në vitin 2004 me luftën që ndodhi në vitin 1999? Kjo është diçka politike. Në kufirin të dheu i bardhë dhe cila shfrytëzohet nga shqiptarët e luginës së Preshevës, ka pasur radhë të gjatë si pasojë kontroleve të autoriteteve serbe, ndërsa më pak qarkullime janë vënë në pikat e tjera kufitare. Këtu në Mërdar, në pikalimin kufitar që lidh Kosovën me Serbinë gjatë të mërkurës, ka pasur lëvizje të pakta të automjeteve me targa të Republikës së Kosovës. Jashtë kamerave, disa prej tyre kanë thënë se ka pasur kontrole me detajuara, si dhe gjoba që janë shqiptuar nga pala serbe, si dhe ndalim të qarkullimit të tyre në territorin serb për disa muaj. Gjobat nga policia serbe janë dhënë për arsye të shkeljeve të rregullave të trafikut nga 100 deri në 400 euro. Kalaj gjithmona për Serbi, mirë po kësaj radhe pak në kam vonu në kufi, edhe më desh me pagu një gjup, edhe pse si shte arsyshme, me pagu një gjup 100 euro. Për qëfar arsyje? Po, për shka këtë rrypit sigurisë të fëmijëve, ishën duke flajtë kjo, do me thonë vojza vogël, ishte pak edhe me temperaturë dhe me asi i të regova policisë, mirë po, sërë në konsiderat. Në mesin e të ndaluarve është edhe zëvendës drejtori policisë të Kosovës nga radhët e komunitetit serb, Dejan Janković, si dhe 6 efektiv të tjerë policie. Serbia po shkel marrëveshjen për lëvizjen e lirë. Ishte ky reagimi i Bashkimit Evropian lidhur me rastin e qytetarëve dhe autobusëve të Kosovës të ndaluar nga autoritetet e Serbisë. Zëdhënësi Peter Stano deklaroi për Radion Evropa e Lirë se Brukseli është në dieni të situatës dhe se po e ndjek atë nga afër. Marrëveshja për lëvizjen e lirë e arritur në kuadër të dialogut të lehtësuar nga BE-ja cakton parametrat e qartë rreth hyrjes dhe daljes së qytetarëve të Kosovës në dhe nga Serbia. Situata momentale paraqet shkelje të kësaj marrëveshje, deklaroi Stano. Ai ftoi Serbinë që të përmbahet nga veprimet e tilla të njanshme dhe të pakoordinuara dhe t'i kthehet menjëherë respektimit të marrëveshjes.
Autoritetet e Kosovës fajsuan presidentin Aleksandar Vučić për ndalimin e autobusëve me udhëtar kosovar në kufit me Kroacinë dhe Hungarinë. Presidenti Vjosa Osmani u bëri thirrje partnerëve të veprojnë shpejt, ndërsa tha se përgjegjës për këtë është vetëm një njeri, Aleksandar Vučić. Serbia po hakmerret ndaj qytetarëve kosovar një ditë pas votimit në Asamblenë Parlamentare të Këshillit e Evropës, duke mbajtur peng shumë qytetar në pikalime, duke i friksuar, duke u konfiskuar dokumentet dhe duke u mohuar ushimin, shkruajon në rrjetin social X. Sa kaq kryeministri Albin Kurti e cilësoi këtë si një shkelje të rëndë të drejtave të njerëzit, ndalimin e qindra qytetarëve të Kosovës nga autoritetet kufitare në Serbi. Po ashtu në rrjetin social X, Kurti tha se qytetarët që u mbajtën të bllokuar në kufit e Serbisë me Kroacinë dhe Hungarinë janë privuar nga ushqimi dhe ilaçet, një ditë pasi Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës votoi në favor të antarësimit të Kosovës në këtë organizat. Serbia u kundërpërgjigj ndaj civilëve kosovar, më shumë se 300 qytetarë, përfshirë fëmijë, janë ndaluar në mënyrë arbitrare në kufi, duke u privuar nga ushqimi dhe ilaçet, shkelje e rënde të drejtave të njerëzit, shkroi Kurti në rrjetin social X. Më herët gjatë ditës autoritetet u bën thirrje qytetarëve që me çdo kusht të shmangnin kalimin nëpër Serbi. Por Ministria e Punëve të Brendshme e Serbisë i mohoi akuzat e autoriteteve në Kosovë se ndaloi autobus me pasagjer në kufit e saj me Kroacinë dhe Hungarinë të Mërkurën. Këto pretendime janë të pabaza, policia nuk ka ndaluar askënd dhe as ka penguar hyrjen dhe kalimin e ndonjë qytetari nga territori krahinës autonome të Kosovës dhe Metohisë, tha Ministria Serbe në një komunikat. Ajo shton se po forcohet kontrolli të gjithë pasagjerëve në pikat kufitare dhe se po kryen kontrole të sigurisë, gjë që mund të sjellë qëndrime të gjatë në pikën kufitare. Ministrja e Punëve të Jashtme dhe Diasporës në Kosovë, Donika Gërvalla, ka thënë se Serbia shkeli masivisht të drejtat e qytetarëve kosovar për lëvizje të lirë. Ajo tha se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka nisur të jetësoj kërcënimet e tij pas votimit të së martës në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Unë sot nuk do të ndalem në shifra, sepse ne kemi nevojë që t'i shohim shifrat me kujdes, para se t'ju e apim shifrat të sakta, të dhëna të sakta, por një gjë mund t'ja u themi nga bisedat direkte që kemi pasur me shumë prej udhëtarëve dhe familjarëve tyre, por edhe nga bisedat që kemi pasur me përfaqësuesin e Republikës Kosovës në Serbi, i cili ka qenë në vendin e ngjarjes dhe ka qenë në krahun e qytetarëve gjatë qëndrimit të tyre shumë të gjatë atje, e dim që janë shkelur masivisht të drejtat e qytetarëve tanë. Një numër i madh i tyre i është nënshtruar edhe atyre që ne jemi mësuar të quajmë biseda informative. Shumë prej këtyre marrjeve në pyetje kanë pasur si qëllim që të flitet për vitin 1999, të flitet për antarë të ushtrisë shërbimtare të Kosovës dhe të identifikohet mos ka disa të tillë në mesin e udhëtarëve tanë. Por për këto jam shumë e sigurt që institucionet tona të sigurisë në momentin që i kemi plotësuar të gjitha dhënat do të vinë para jush. Serbia do të luftojë me argumente, fakte, ligj moral dhe besim në vetvete kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Këtë e tha mandatari për formimin e qeverisë së re serbe Miloš Vučević, pasi Asambleja Parlamentare e këtij organizmi dha dritën jeshile raportit që rekomandon antarësimin e Kosovës. Vučević, që aktualisht mban postin e ministrit të mbrojtjes, tha për televizionin publik serb më 17 prill se votimi në Strasburg ishte vazhdimi festivalit të hipokrizisë. A i shtoi se nuk ishte shumë hapësir për manovrim, por nuk ka tërheqje dhe nuk ka dorëzim. Shkelja e normave bazë nga ana e tyre do të shndërrohet në ndëshkim për ta, por diçka që është e palishme nuk mund të bëhet e lishme për gjithmonë, tha Vučević. A i shtoi mëtej se kjo nuk ka të bëj vetëm me pyetje nëse Kosova është shtet, por edhe me faktin se parimet bazike që vetë ata kanë vendosur para Prishtinës nuk janë respektuar dhe më e rëndësishmja sipas tij është formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, sa kaq ministri i punëve të jashtme të Serbisë Ivica Dačić tha më herët se 16 prilli ishte një ditë e turpshme në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës.
Për Kosovën ajo e së martës ishte padyshim një ditë historike. Pas dritës jeshile në Komisionin për çështje politike dhe demokraci, raporti deputetes greke Dora Bakojanis që rekomandon antarësimin e vendit në Këshillin e Europës, kaloi edhe pengesën e radhës në Asamblen Parlamentare të Këshillit, ku votua me 131 vota pro, 29 kundër dhe 11 abstenim. Por për fishek zjarët e festës do duhet pritur edhe pak, teksa vendimi final duhet të vijë në 16 maj. Serbia nga ana tjetër nuk po mjaftohet vetëm me luftën diplomatike për të penguar antarësimin dhe në shënjestër të hakmarjes për mposhtje në Strasburg. Ka vënë edhe qytetarët e Kosovës duke i penguar të kalojnë në kufit që ndanë me Kroacinë dhe Hungarinë. Për të diskutuar lidhur me këto zhvillime, kam kënaqësinë të kem me mua tani zëvendës ministrin e jashtëm të Kosovës, zotin Kreshnik Ahmeti. Zoti Ahmeti, ju përshëndes dhe ju falenderoj që na bashkoheni sot. Përshëndetje dhe ju faleminderit për ftesën. Fillimisht ju përcjellim urimet tona për këtë arritje të rëndësishme të Kosovës, duke shpresuar që finalizimi do të vijë pa pengesa. Ju keni qenë të martën në Strasburg, a mund të ndani me ne për jetimet, si e komentoni votimin dhe mesazhet që erdhën dje nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Europës? Ju faleminderit për urimin, urime gjithashtu edhe juve. Dje ishte një ditë shumë e rëndësishme përgjatë procesit të antarësimit në Këshillin e Evropës, pra ishte hapi i parafundit, por i jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse miratimi opinionit të zonjës Bakojani tashmë është përmbyllur dhe Këshilli i Evropës ka një opinion i cili thotë se Kosova duhet të bëhet antare e plotë, pa para kushtet të tjera, si pas nenit 4 të statutit që e drejton Kosovën si shtet evropian, dhe gjithashtu pa fusnot, pa asterisk në denominimin e Kosovës. Gjatë ditës, gjithashtu ishte edhe një mbledhje radhës e Komitetit për çështje politike dhe demokraci, ku kishin 15 amandamente, cilat u propozuan që ta ndryshojnë në pika ndryshme opinionin e zonjës Bakojani, tri prej tyre ishin të pozitive, sepse bënin thirrje për avancime në më të qeshëm të drejtave civile në Kosovë, ndërsa 12 të tjerat kishin më shumë të bënin me ndërlidhjen e procesit me dialogun në Bruxelles. Gjëja mirë ishte që në këtë komitet me 2/3 e vota u rrëzuan ato të cilat mund të pengonin procesin, e po të njëjtat u rrëzuan gjithashtu edhe në seancën plenare, e cila ishte edhe publike. Në fund kishim një vot jashtëzakonshme. Ne kishim nevojë për 2/3 e votave, por ne kishim 82% të votave në favor. Kjo është një mbështetje e fuqishme nga organi më demokratik i Këshillit të Evropës, që është Asambleja Parlamentare që numëron 300 delegat, që i dërgon një sinjal të fuqishëm Komitetit të Ministrave që aplikimi ynë të trajtohet suksesshëm në mes të muajit maj në ministerial. Po, përfaqësuesit e Serbisë kanë qenë të ashpër në fjalën e tyre gjatë asamblesë të martën, ku duk sikur kërcënuan apo i dhanë ultimatum BE-s lidhur me antarësimin në Këshillin e Evropës, por lufta duket se nuk po mbetet vetëm në kuadrin diplomatik, teksa po shohim veprime hakmashte të Serbisë, e cila ka bllokuar qytetarë në kufit e vet me Kroacinë dhe Hungarinë. Çfarë mund të na thoni lidhur me këtë? Po flitet që është ndaluar edhe zëvendës drejtori i policisë së Kosovës Dejan Janković, është e vërtetë? Fatkeqësisht dje në Asamblen Parlamentare patëm një qasje deri në diskutime në qëndrime shoveniste nga disa prej delegatëve të Serbisë. E si thatë edhe ju, kjo u reflektua edhe në teren. Pra, mbi 1000 qytetarë të Kosovës, po mbahen praktikisht si peng, në kufit mes Kroacisë dhe Serbisë dhe Hungarisë dhe Serbisë, por duhet them që gjithashtu edhe shumë mjetet të tjera transporti me pasagjerë të tjerë janë bllokuar në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë. Tani lajmet e fundit, sepse ne sapo ateruam nga Strasburgu, mbledhëm më një herë në takim ambasador të përfaqësuesit diplomatik të vendeve të Kuintit në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Diasporës, së bashku me zëvendës kryeministrën Gërvalla dhe ministrin e Punëve të Jashtme të Mbrendshme Sveçla, dhe kërkuam nga ata një reagim dhe tash lajmi fundit, por jo zyrtar, sepse nuk kemi asnjë njoftim zyrtar nga Serbia për këto veprime, është që një pjesë e autobusëve me disa pasagjerë janë liruar, por ne nuk e dimë nëse ndonjë nga pasagjerët është mbajtur aty apo jo. Në anën tjetër, një veprim shumë shqetësues është edhe ajo që ju e përmendët për zëvendës drejtorin e përgjithshëm të policisë së Kosovës nga etnia sërbe,
është ndaluar në kufi, por nuk është vetëm ai, janë gjithsej 7 qytetarë të Kosovës, të cilët janë policë të Kosovës, deri në momentin kur po flasim, të cilët janë ndaluar nga Serbia. Pjesa dërmuese e tyre janë sërb të Kosovës, një pjesë e tyre janë dërguar tashmë në stacionin policor në Rashk, dhe po mirë në pytje, ne nuk kemi asë një informacion zyrtar për këtë gjë. Pra duket që Vučić është i interesuar për një lloj eskalimi dhe kjo me të vërtet edhe një herë ja heq maskën të cilën ai mundohet ta paraqes para perëndimit dhe vendeve demokratike, kur në një moment të mirë, jo vetëm për Kosovën, por për të rajonin dhe Këshillin e Evropës, kur 2 milion qytetarë të Kosovës po afrohen që të fitojnë të drejtat në Këshillin e Evropës, gjithashtu edhe serbët e Kosovës, çfarë bën Serbia është që tenton që të ngrihet tensionet me Republikën e Kosovës dhe mundohet si gjithmonë që të ngrihet tensione etnike. Kjo duhet të jetë një porosi, kjo duhet të jetë një porosi, një shenjë të qartë për perëndimin dhe vendet demokratike, të cilat duhet të reagojnë më fuqishëm kundër këtyre veprimeve të Serbisë. Zoti zëvendës ministër, ju e përmendët pak më herët, por më konkretisht a keni çfarë masash po parashikohen të merren nga qeveria juaj lidhur me këtë vendim të Serbisë, edhe pse nuk ka një reagim zyrtar? Ka pasur raportime që disa persona kanë parashitur probleme shëndetësore dhe janë shoqëruar në qendra mjekësore. Pa raportime të tilla, ka madje edhe bebe 4 muajshe të cilja që janë mes pasagjerve që janë bllokuar aty për një kohë zakonisht të gjatë, pa ushqim edhe pa nevoja bazike. Ne kemi njoftuar gjithashtu edhe kryqin e kuq ndërkombëtar dhe kemi kërkuar reagimin e tyre, sepse është një situatë jashtëzakonisht shqetësuese. Tash duhet të presim e të shohim se çfarë zhvillime do të ketë në vazhdim. Nuk ka ndonjë vendim nga Serbia, nuk ka asnjë komunikim zyrtar që thuhet se po bëhet kjo apo ajo. Janë arsyetime koti ato që thonë se po e shikojnë në rast se dikush ka qenë në luftë. Lufta ka qenë e pastë dhe shpirtërimtare, por për më tepër çfarë ka të bëjë një 18 vjeçar që nuk ka qenë i lindur në kohën e luftës e të mirët në pyetje në kufi mes Kroacisë Serbisë apo Hungarisë Serbisë. Pra këto janë veprime të cilat Vučić në përmjet të cilave synon që ta tensionoj situatën jo vetëm me Kosovën, për në të rajonin. Sepse kemi parasysh se çfarë po ndodhë, çfarë dinamika shqetësuese janë duke ndodhur edhe në Bosnjë e Hercegovinë nga entiteti i Republikës Sërbe atje. Zoti Ahmeti, Serbia me mbështetjen e disa vendeve po punon fort dhe po shpreson që asociacioni të përfshihet si kusht për Kosovën para vendimit final të 16 majit për antarësim në Këshillin e Evropës. A mendoni se diçka e tillë mund të ndodhë dhe nga ana tjetër a do të sigurohen 31 votat e nevojshme sipas jush? Sa mund të jenë kredibile kërkesa të tilla të Serbisë, e cila një ditë pas votimit që afron 2 milion qytetarë të Kosovës duke përfshirë edhe serbët drejt Këshillit të Evropës, ndërmerr hapa të tillë që janë në shpërputhje me të drejtat e njerëzit, që janë në shpërputhje me konventat e Këshillit të Evropës. Pra nuk mund të mirën si kredibile kërkesat e tilla të Serbisë. Çështja e dialogut në Bruksel është çështje më vete. Nuk duhet të përzihet me procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës. Dhe serbët e Kosovës do të përfitojnë jashtëzakonisht më shumë për të drejta që përfitojnë, nga mbrojtja që përfitojnë me qasjen të cilën do ta kenë në të ardhmen në Këshillin e Evropës kur Kosova të bëhet antare aty. Në anën tjetër ne shohim edhe veprime të tjera shqetësuese nga Serbia. Ju siç e dini, me 21 prill do të bëhet votimi në kuadër të iniciativës që morën qytetarët në 4 komunat në veri për ndrimin e kryetarëve të komunave atje, 3 kryetarë shqiptarë dhe 1 bosnjak. Dhe tashmë lista serbe e cila dirigjohet nga Beogradi ka bërë thirrje për bojkot. Në anën tjetër ne kemi prova informacione të bazuara që strukturat e Beogradit tashmë kanë filluar që t'i kërcënojnë drejtorët e shkollave në veri që ata ta pamundsojnë mbajtjen e zgjedhjeve e mbajtjen e këtij votimi me 21 prill. Pra 33 shkolla, drejtorët e tyre janë kërcënuar dhe për këtë kemi informacion të bazuar nga strukturat e Beogradit që ta pamundsojnë mbajtjen e këtij votimi. Pra nëse flasim për nevojën e serbëve që të jenë të përfshirë, që të kenë të drejta, duhet të jenë të lirë nga dhuna e Beogradit, nga kërcënimet e Beogradit fillimisht, që ata të shfrytëzojnë të drejta që tashmë i kanë.
Ne kemi 10 deputet të listës sërbe që më nuk vi në parlamentin e Kosovës. Ata i kanë ushtet e rezervuara, nuk po e shfrytëzojnë këtë. Është mundësia ideale që të marrin pjesë, të ngritet pjesëmarrja politike në këtë votim e 21 prill. Beogradi u bën thirrje, i kërcënon që ata ta bojkotojnë këtë. Pra, cili është sensi që të kërkohen më shumë të drejta, kur Beogradi u apamundson sërbe që t'i shfrytëzojnë edhe ato që tashmë i kanë? Ja, kuptoj. Ju falenderoj shumë që ndat opinionin tuaj me ne sot, ishte një kënaqësi. Çështja e sigurisë ka ngritur temperaturat në të gjithë rajonin, sidomos edhe pas shpërthimit të konflikteve në lindjen e mesme, por Kosova mbetet thembra e Akilit dhe sipas generalit dhe ish-komandantit të FSK-s Kadri Kastrati, janë mbi 1600 trupa serbe që rrin gati dhe janë të trajnuar për sulme terroriste. Në një intervist për ditarin e Kosovës me gazetarin Tomor Avdia, General Kastrati nuk alarmon, por thot me siguri se në veri, ka arsenalet të fsheura armatimesh shumë të mëdha dhe të sofistikuara nga ato që u kapë në Bajnsk, por edhe armatosja e Kosovës po bëhet pikërisht mbi këtë bazë, thot ai. Unë ju lë me intervistën bashkë natën e mirë. Çështja e sigurisë së vendit tonë është një çështje e cila po diskutohet ditëve të fundit, se si mund të kalohet kjo situatë ku duket që Serbia vazhdon ngarën e armatimit dhe si kërcënimi më i madh që i bëhet rajonit. A mund të na thoni saktësisht se si është situata jonë në përgjithësi sa i përket aspektit sigurisë? Pa situata kështu sipërfaqisht duket e qetë, duket stabile, mirë po situata është mjaft komplekse, sepse Serbia me manevrimet e veta që ushin ato me lëvizjet e trupave të ushtrisë me tanks dhe makineri tronë dhe afruat afër kufirit, apo ma mirë thëmë në luginin e Preshevës, dhe me stërvitjen e terroristëve që ushin sërb lokal të Kosovës, që ushin edhe atje mercenarët ndryshëm, ka ndikuar që faktikisht të jetë ajo e cila është duke ndikuar që situata të jetë mjaft e tensionuar dhe ne si Kosovë, institucionet e sigurisë dhe mbrojtjes, por edhe faktori ndërkombëtar këtu prezent që është në Kosovë, do duhet të jenë mjaft vigilant, të jetë sy hapur, sepse në çdo moment Serbia mundet me këto grupe që po i servit t'i futë mbrenda nëpërmes rrugëve alternative. Armatimet veç sipas mendimit tim dhe sipas aty në informatave që unë kam, e kanë të fshehur në atë pjesë të Kosovës dhe ata mund të destabilizojnë atë pjesë të Kosovës dhe mund të ngrisin në një konflikt të mundshëm që është synim i Serbisë dhe si qëllim ta kenë që atë pjesë ta destabilizojnë, po dhe në fund ta aneksojnë, si është qëllimi i fundit i Serbisë. General, përmendët faktin që ka armatim të vendosur në disa territore, kjo armatim si pas kush është në afër kufirit, në bazat që ka Serbia afër kufirit, a është brenda territorit tonë? Po, unë mendoj që ka shumë sasi të armatime që janë brenda territorit të Republikës Kosovës që kanë fshefur ata, sepse si pas informacionet, si pas dhona që unë e kam, ata e ka një brigadë veriore që se qënë ata, ajo brigadë e ka dikon prej 1600 dhe 1800 veta, strukturën komanduese, ushtarët, e kanë njësitet në terenë, si që janë batalione, kompani, togje, e kanë këto njësitet ushtarak, e kanë edhe sistem, po mendoj strukturën komanduese, dhe normal që në momentet caktuara kur morën urdhë nga Serbia dhe nga njerëzit që janë si xhirin komanduese tyre, ata mund të nxjerrin ato armë, të përdorin dhe të fillojnë atë që thashë edhe më herët, një konflikt brendshëm brenda territorit të Kosovës. General, përmendët 1500 forca. Këto forca saktësisht sot janë të vendosura në territorin tonë, brenda territorit, çfarë forme veprojnë, a janë në vëzhgimin e organeve tona të sigurisë? Këta njerëz janë njerëz të rëndon civil, punojnë në për biznise ndryshme, por në momentin saktuar ata kanë qenë mërënda teritorit Serbis, kanë qenë këto qendrë trajnuse rrëth Republikës Kosovës, janë trajnuar për se cili për fushën e vetë, dhe janë këthyë në Kosovës si qytetarë të rëndon, si qytetarë të asoj pjese, dhe ata nuk e shfaqin haptaz për momentin se ata janë struktur, apo mërënda strukturës kësoj brigade, dhe kjo është rreziku më i madh potencial që unë mendoj që inteligenca kosovare dhe inteligencët e huaja prezente këtu në Kosovë për disa e din saktë se kush janë ata, mirë po për një numër
madh tyre edhe mund të mos e dinë dhe në momentet e caktuara ata vetëm e morin alarmin, e morin sinjalin dhe paraqiten aty ku kanë edhe rreshtimin në rast situata të jashtëzakonshme. Serbia ka marrë me mira dron Shahed dhe ndërkohë ka qendrën rekrutuese ose qendrën që quhet në Nishë, e cila financohet nga Rusia. Sa është rrezikshme kjo qendër për sigurinë e vendit tonë dhe të rajonit? Kjo është një qendër shpionazhi dhe shumë njerëz këta terroristë që kanë qenë edhe në 24 shtator, por edhe janë potencial që mund të destabilizojnë Kosovën, një numër i tyre janë duke u përgatitur nga rusët atje në këtë qendër, dhe kjo qendër është qendër e shpionazhit. Dhe kjo është rrezik jo vetëm për Republikën e Kosovës, por edhe për rajonin përgjithësi, sepse ndikimi Rusia ka qëllim edhe ka si objektiv një luftë këtu në Ballkanin Perëndimor. Kuptohet në përmes satelitit saj, në përmes Serbis dhe krejt këto komunikime, krejt këto manëvrime e bënë në përmes kësaj qendre.